Niveli i ujit në liçenin e Ulzës ka rënë ndjeshëm javët e fundit. Menjëherë pas ndalimit të rresheve të shiut që ranë për 3 muaj me radhë, kompania Kurum ka nisur shfrytëzimin në maksimum të prodhimit të energjisë elektrike. Kjo ka bërë që niveli i ujit të ulët në mënyrë drastike, duke vënë në pikpyetje shtimin natyral të peshkut. Jashtëkamras, peshkatarët e Ulzës thanë se nëse nuk veprohet me strategji që në momentin e fillimit të shtimit natyral të peshkut, niveli i ujit të jetë deri në fshatin Urak, atëherë dëmi do të jetë i madh, pasi shumë nga llojet e peshqeve që rriten në këtë liçen i lëshojnë vezët në këtë zonë. Nëse nuk do të ketë rreshtë shiu brenda muajit prill, kur dhe nis procesi i shtimit natyral të peshkut krap në liçenin e Ulzës, atëherë dëmi ekonomik do të jetë më i madh. Peshkatarët apelojnë që kompania Kurum të ruajë kuotat e nevojshme që ky proces biologjik të realizohet dhe të mos dëmtohet ekonomia nënujore e liçenit të Ulzës. Situata të tilla problematike me mbajtjen nën kuotë të ujit gjatë periudhës së shtimit natyral të peshkut në liçenin e Ulzës janë krijuar disa vite që kur hidrocentralet Ulzë e Shkopet u privatizua nga kompania turke Kurum.